Ardhi një person të Wahb ibn Munabbih I tha inna fulanan yaqulu fika kadha wa kadha, më të vërejtë që filani ka thënë për ty kështu ashtu. Çai tha? I tha ama wajada ash-shaytanu baridan ghayrak. A mos vall nuk gjeti shejtani një postier tjetër përveç teje? Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend atë që mbart fjalë në hadithet e tij duke thënë la yadkhulul jannata namma. Kurse një transmetim tjetër qatat, nuk hin në xhenet ai I cili te I çon fjalë, mbart fjalë, prej të njëri te tjetri me qëllimin me prish në mesin e njerëzve. Edhe po ashtu ka thënë Yahya ibn Abi Kathir, yufsidu an-namau fi sa'a ma la yufsidu as-sahiru fi shahr. Ai I cili mbart fjalë te I çon fjalë, prish më tepër se sa prish magjistari për një muaj. Po ashtu Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allahu qoftë I kënaqur me të, ka thënë an-namau sharru khalqillah. Ai që te I çon fjalë, ai që mbart fjalë, është krijesa më e keqe e Allahut azza wa jall. Xhamatin e Rum, në xhuman e kaluar folëm për një smundje për smundjen të shoqënisë për marrjen në përgoj, për gibetin. Sot kena vendosur me cekë dhe me fol për një prej motrave të kësaj sëmundje që I përngjason në disa anë dhe në disa tipare, edhe që dallon prej saj në disa anë dhe tipare të tjera. Ajo është liçimi, mbartja e fjalëve, me I marrë fjalë për diku dhe me I çu diku tjetër. Me mbart fjalë, me I te I çu fjalë, është një sëmundje e rëndë, e cila bëhet sebeb për dëme të shumta në shoqëni, për probleme të mëdha. Shumë prej zemrave kjo sëmundje I ka prish, shumë prej njerëzve I ka cënu, shumë prej familjeve I ka shkatërru, I ka prish, lidhjet I ka cënu, po ashtu mes vllaznisë islame. Po ashtu nuk ka lënë vend për përmirësim edhe për lidhje të mira në mesin e muslimanëve. Kjo sëmundje është bërë shkak që me pas musliman në mes vete urrejtje edhe me pas mirë në mesin e tyne. Është origjina e çdo terapie dhe është origjina e çdo të keqeje. Ai I cili mbart edhe te I çon fjalë, është një njeri me dy fytyra. Me një fytyrë I del një pale edhe me një fytyrë I del palës tjetër. E ndron fytyrën në bazë të interesave të tij. Ky person si shkak merr armiqsinë edhe urrejtjen. Po ashtu shoqënia e keqe që ka njerëzit e këqijve të cilin rrin bëhen shkak po ashtu me e quate në atë lloj vepre, apo mbushja e muhabeteve të ndajeve ku rrin me këto lloj gjanash jo të pëlqyeshme. Po ashtu ndoshta e don edhe me I bë një të keqe personit prej të cilit është duke mbart fjalë. Ky person ka harru të metat e veta, edhe fillon edhe përmend të metat e të tjerëve. Nëse ky person din një të mirë të ai tjetri e msheh, e nëse din një të keqe të ai tjetri e ha në mesin e njerëzve. E më e keqe nëse ai nuk din as të mirë e as të keqe, vjen me rrena në shpifje, me gënjeshtra. Këto persona kanë shit fenë e tyne me dynjan e tjera kuj. Kanë shit knatësinë e njerëzve me zemrimin Allah subhanahu wa ta'ala. Ky lloj personi të fjalët e tij I ka të bukur, I ka të ëmbla, ndërkohë që zemra e tij është digjet për brenda, përvlohet për brenda. Dami I tij është më I madh, dami I tij që sjell në një çast është më I madh se dami I magjistarit për një muaj. Po ashtu ky person nuk e din çfarë është burrnia edhe nuk e din çfarë është prestigji, integriteti njerëzor. Në hadithin e Profetit sallallahu alaihi wasallam transmetohet se ka thënë: "Tajidu min sharri an-nasi 'inda Allahi yawm al-qiyamati dhal wajhayn." Në ditën e gjykimit, ndër njerëzit më të këqij tek Allahu azza wa jalla njerëzit me dy fytyra. Alladhi
ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajh. Një pjesë të njerëzve i vjen me një fytyrë edhe një pjesë të njerëzve tjerë i vjen me një fytyrë tjetër. Po ashtu Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë an-namau sharru khalqillah. Ai që të i shon fjalën, ai që mbart fjalë, është krijesa më e keqe e Allahut azza wa jall. Dietarët e ummetit kanë në konsensus që ky gjuna është për gjunaheve të mëdha. E ky gjë dëshmon Kur'ani, Suneti i Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe po ashtu unanimiteti i dietarëve musliman. Për ajeteve të Kur'anit, të cilat janë të shumta, përmendim fjalën Allahu subhanahu wa ta'ala ku thot: "Wala tuti' kulla halafin mahin, hammazin masha'in binamin." Edhe mos I ubin, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, çdo njeriu që betohet shpesh shumë edhe është I ult. Thot personi I cili tallet edhe përqesh krijesat e Allahut azza wa jall edhe mbart edhe të çon fjalë. Ky person I shpeshton ato betimet në mënyrë që njerëzit me e besu. Në mënyrë që njerëzit me besu, dhe është njeri I ult që nuk e respektojnë të tjerët, dhe po ashtu është një person I cili I ul njerëzit, I përqesh njerëzit, dhe po ashtu të I çon edhe mbart fjalët e njerëzit. Po ashtu Allahu azza wa jall ka thënë në Kur'an: "Wailul likulli humazatin lumazah." Mirë për atë që qesh edhe tallet përqesh njerëzit. Në tefsirin e këtij ajeti, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kur është pyet kush janë ata që Allahu azza wa jall ka fillu edhe I ka cek me mirë për ata, thot Ibn Abbas radhiyallahu anhuma: "Humul masha'una bil namima." Janë ata të cilët mbartin të I çojnë fjalë. Al-mufarriquna bayna al-ahibba. Ato që përçojnë në mesin e atyre që duhen. Edhe po ashtu al-baghuna akbar al-aib, ata të cilët cënojnë e thonë të drejtat e të tjerëve. Po ashtu Allahu azza wa jall kur ka përmend të shoqen, bashkëshorten e Abu Lahebit, ka thënë: "Wa mara'atuhu hammalat al-hatab." Edhe e shoqja e tij, bashkëshortja e tij, ajo që mbart dru. Kurse dietarët e tefsirit e kanë thënë që nuk është për qëllim që ka mbart dru, kurse ka të I çu fjalë prej të njëri te tjetri. Edhe është se kjo mbartja e druve si simboli mbartjes së fjalëve, sepse ashtu si drut e përhapin zjarrin në shpejtësi, po ashtu edhe të I qimi I fjalëve përhap armiqsinë në mesin e njerëzve. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend atë që mbart fjalë në hadithet e tija, duke thënë: "La yadkhulul jannata namma." Kurse një transmetim tjetër qatat, nuk hyn në xhenet ai I cili të I çon fjalë, mbart fjalë për të njëri te tjetri me qëllimin me prish në mesin e njerëzve. E kjo tregon që është prej gjinaheve të mëdha, bëhet shkak për me u dënu në varr dhe po ashtu me u pengu për hyrjes në xhenetin e Allahut azza wa jall. Një ditë për dish pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kalu afër dy varreve. Edhe I thot shokëve të tij: "Innahuma la yu'adzaban." Personat që janë në këto dy varre janë duke u dënuar pra në jetën e varrit. "Wa ma yu'adzabani fi kabir." Edhe nuk janë duke u dënuar në një diçka që njerëzit e cilësojnë si të madhe, cilësojnë gjatë vogël. Thot: "Amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl." Njani prej tyne nuk urute kur urinote, nuk urute edhe pra u bote pis. Wa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima, kurse ai tjetri mbarte fjalë, çote fjalë për të njëri të tjetrit. Për sa I përket të parit bëhet fjalë sepse hin në pranimin e namazit, sepse mospastërtia e trupit bëhet shkak që mos u pranu namazit, për sa I përket rastit të parë. Edhe thot Ibn Battali, Allahu e mëshiroft, thot: "Wa ma'na al-hadith", edhe kuptimi I hadithit: "El-haddu ala tarki an-namima." Nxitja për me e lanë këtë mbartjen të iqimin e fjalëve. Ndërsa Ibn Daqiq al-Eidi ka thënë: "U fil hadithi dalilun ala 'idhami amri an-namim."
edhe të hadithi tregon për rëndësinë e madhe që ka çështja e mbartjes së fjalëve. Wa annaha sababul adhab, edhe kjo bëhet shkak që mu dënu tek Allahu Azza wa Jall, wa huwa mahmulun ala an-namimati al-muharrama, edhe bëhet fjalë për atë mbartjen e fjalëve që është e nënçmuar, sepse kena me dalë edhe që ka edhe një 100 fjalë që nuk është i ndaluar, por se kena me dalë atë inshallah. Për sa i përket i hadithit, shpjegon një prej dietarëve Suyuti, Allahu e mëshiroft, thot i ka thënë këto dy gjana profeti sallallahu alaihi wasallam, sepse vorri është, siç e dina, është faza e parë kur njëri haset me ato ndollit e ahiret. Edhe aty ka shembuj se çka në botën tjetër në kur musliman hyjnë në xhenet apo mosbesimtar hyjnë në xhenem. Në ditën e gjykimit, gjaja e parë që ka me u vu në peshore tek haku i Allahut Azza wa Jall, gjaja e parë që ka me u marrë në llogari është namazi. Kurse për sa i përket hakut të njerëzve, siç ka ardhur në disa hadithe, janë gjakrat, pra çështja e gjaknave. Kurse në jetën e vorrit, këtu bëhet fjalë me ata gjëra që i paraprin këtyne dy lloj llogarish, pra namazit edhe gjakrave. Për sa i përket namazit, gjaja paraprirës është pastërtia. Nëse njëri nuk është i pastër, bëhet sebeb që ky namaz mos me kanë në rregull. Edhe po ashtu paraprirja e gjaknave, para se me shku aty, njeriu fillon duke cënuar deret e njerëzve, duke marrë në përgojën deret e njerëzve, dhe bëhet shkak me kaluar deret e gjaknat, pra fillon llogaria e këtyne dy lloj veprash, qysh në varr, edhe vazhdon llogaria atyne në ditën e gjykimit. Ky është shpjegimi që i ka bërë ky dietar Suyuti, Allahu e mëshiroft. Mbartja e fjalëve bazohet mbi rënën, mbi zilin dhe po ashtu mbi atë dy fytyrsinë. E kur bëhen këto tri lloj gjana së bashku, tregojnë për ulësinë e këtij njeriu, që është një njeri i vogël, një njeri i keq. Çfarë duhet të bëjë muslimani nëse dikush vjen edhe i mbart fjalë te ai, edhe thot filani ka fol keq për ty? E para duhet që mos me e besu. Nëse njeri vjen edhe të i çon fjalët e tij, nuk duhet me e besu, sepse ky person quhet person fasik, person fasik, person i shturur, person te cilit nuk i merre fjala. Allahu Azza wa Jalla ka urdhëruar në Kur'an në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin. Ajo që keni besuar, thot Allahu Azza wa Jalla, nëse ju vjen një person i shturur, një person i prishur, edhe ju sjell ju një lajm, në fillim verifikojeni këtë lajm, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, në mënyrë që mos me hinë hak disa njerëzve me pa të drejtë dhe duke e mos e ditë këtë gjë, edhe ma vonë të pendoheni për atë gjë që keni bërë, thot Allahu Azza wa Jalla. Po ashtu muslimani duhet me e urry këtë vepër, sepse është prej veprave që Allahu Azza wa Jall e urren, nuk e dan zemrohet me këtë vepër, është prej gjinave të mëdha. E kur të i ndin të fjalë, nuk duhet me e pas mendimin e keq për muslimanin. Edhe nëse e ndin edhe e merr vesh, nuk duhet me shku me spionu dhe me shku mrapa derisa ta marrë vesh se çka ka thonë tamam filani. Në mënyrë që zemrat me kanë të qeta, me kanë të pastra, me kanë si zemrat i sahabiut të nderuar, i cili kur e vete kyt për me fjet, ja kishte bë halal të tanëve, e kja ishte një prej sebeve, prej shkaqeve që ishte shkruar me kanë prej xhenetlive. Po ashtu muslimani kur vjen jeni edhe të i çon fjalë në praninë e tij, duhet me e kundërshtu edhe me i përkujtu Allahun Azza wa Jall, në mënyrë që mu bëj shkak që me u bashku zemrat edhe mas me u përqa. Transmetohet o tregohet se një person qoj fjalë, mbarti fjalë tek prinsi i Egjiptit në atë kohë, për Lethi ibn Sa'dit, një prej dietarëve islam në atë kohë.
edhe e thret prisi Lejth ibn Sa'di, edhe i thot që ky filani ka thënë që ti ke thënë kështu edhe kështu. Atëherë i thotë Lejth ibn Sa'di, i thotë pyete për çfarë të ka thënë. A është një gjë e cila unë ja kam lënë amanet atij, pra ja kam lënë amanet këtë fjalë, e kena pas në mesin ton, edhe ai më ka trautu, edhe nuk i pranohet fjala trautarit. Apo është një diçka që ai ka gënjur, është një diçka për të cilën ai ka rrejt, edhe po ashtu nuk i pranohet fjala rrëncaku, gënjeshtar. Edhe ai tha, ki thonë të vërtetën o Ebul Harith. Po ashtu erdhi një person të Wahb ibn Munabbih, i tha inna fulanan yaqulu fika kadha wa kadha, më thënë që filani ka thënë për ty kështu ashtu. Çai tha? I tha ama wajada ash-shaytanu baridan ghayrak. A mos vall nuk gjeti shejtani një postier tjetër përveç teje? Pra muslimani duhet me pas parasysh që vëllezërit e tij musliman, tamam, me cilësitë e tyre reale, janë ato të cilët kur ti ndohesh prej tyre, ata të arruajnë atë nderin tënd, prestigjin tënd. Janë ato të cilët nuk të etiketojnë ty me llagape, nuk të etiketojnë ty me gjëra që të ulin atë prestigjin tënd. Edhe ai i cili ta të i çon atë shamin që të ka bëu filani, është sikur se ai që të ka shoh. Edhe ai i cili i bindet edhe nat për të mirëqen fjalën e atij që të i çon edhe në bart fjalë, ai e ka humbur shokun e tij. Edhe duhet me pas parasysh se ai i cili të bën fjalë ty, po ashtu ka me çu fjalët e tuaja te dikush tjetër. Llojet e të iqimit të fjalëve ka për aty në llojeve të cilat normalisht janë të ndaluara, të cilat janë shumica aty, ku të i qohen fjalët me njetin, me qëllimin e prishjes në mesin e njerëzve, edhe duke shpalos ato të fshehtat e tyne, edhe duke nxjerrë në pah të metat e tyne, kjo nuk ka dyshim se është haram. Kurse në rastin kur njeriu don me paralajmëru për një të keqje që i vjen muslimanit, dikush don me i bë dëm dikujt tjetër, normalisht kjo nuk hinte pjesa e ndalume, por sa hinte sinqeriteti me muslimanin, nëse dikush don me i bë dëm dikujt, edhe nëse dikush vjen edhe lajmëron për këtë gjë, atëherë kjo nuk hin tek e ndalumja, bile hin tek pjesa e pëlqyme, bile në disa raste kalon edhe tek çështja e obliguar. Si thot Imam Nawawi, Allahu mëshiroft, thot: "Wa hadha kulluhu idha lam yakun fi an-naqli maslahatun shar'iyyah." Dhe kjo pra, të qimi fjalëve ndalum, është deri në momentin kur nuk ka ndonjë dobi shariatike. Nëse ka një dobi shariatike, thot: "Wa illa fa hiya mustahabbatun aw wajiba." Në këtë rast është ose e pëlqyeshme ose e detyrueshme. Kama ittala'a min shakhsin annahu yuridu an yu'dhi shakhsan dhulman fa hadharahu minhu. Sikur se është një person i cili e ka marrë që dën me i bë dëm dikujt tjetër, pra me pa të drejtë, dhe e lajmëron për këtë çështje. E pra, këto janë dy llojet e iqimit të fjalëve. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Xhamatin e rum, të iqimi i fjalëve, në bardhje e fjalëve, ka shkaqe, siç kanë shkaqe shumë prej smundjeve, edhe kjo ka shkaqet e veta. Për shkaqeve është që njeriu më urrit në një ambient jo të përshtatshëm. Më urrit në një ambient ku nuk ka marrë edukatën islame fetare siç duhet. Pjesa tjetër është që ai ndoshta don me u duk të ato persone që është duke qëndru me ta, po ashtu ndoshta don me kalu kohën, i duket se është duke kalu kohën, ndërkohë që ai është duke marrë në përvojë dhe duke cënu nderin e muslimanëve. Në disa po ashtu prej shkaqeve është që shpesh nuk ndalohet, lahet në fol ai që të çon fjalë. Nuk kundërshtohet, nuk i përkujtohet Allahu Azza wa Jalla atij person. Donjëherë po ashtu njeriu është nuk ka që me bë, as nuk bën të mira për dynjan e tij, as për fenë e tij, edhe merret me atëherë del koha më marr, edhe me haramet e Allahut Azza wa Jalla.
por ose po ashtu ku njeriu e ka inat një person, edhe gjen si një mënyrë që me e cënua atë edhe me rrejt e qënë fjalët e tij. Po ashtu është edhe gjurmimi të metave të muslimanëve, gjë që është ndaluar rrepsisht në Islam. Mungesa e imanit ose imani i dobët i personit po ashtu e çon në këtë pikë. E çon në këtë pikë edhe e bën me harru se kjo vepër është shkak për dënimin në varr edhe moshyrjen në xhenet. Po ashtu është edhe smira kur që ka kundrejt personit tjetër mundet me e çu në këtë pikë. Kjo për sa i përket shkaqeve. Kurse rezultatet që kjo smundje ka në mesin e shoqënisë, tek personi dhe te shoqënia. E para thome, gjë më e rënda që bëhet shkak me fut personin në xhenem, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu al-jannata an-namam, nuk hyn në xhenet ai i cili mbart tek këtë fjalë. Bëhet shkak që me u fut armiqësia në mesin e vllaznisë islame. Kjo tregon po ashtu për përfundimin jo të mirë të muslimanit. Tregon po ashtu që njeriu është një person i ulët, nuk është një person me prestigj, nuk është një person me vlera, por është një person i ulët i cili nuk e meriton më u quajt musliman i mirë. Kjo gjë bëhet shkak që me i humbë ato lidhjet, qofshin ato familjare, qofshin ato islame, çfarë do lidhjes qofshin e shunat e dashnin në mesin e njerëzve. Po ashtu është turp dhe marrë për atë personin që i te i qenë fjalë, edhe personin që rrin edhe e ndin edhe i pëlqen kjo gjë. Kjo gjë po ashtu e çon njeriu në spionullëk. E çon personin prej aty, prej të teqimi fjalëve, e çon atë spionullëku, edhe me gjurmu të metat të tjerëve. I prish shoqënitë njerëzore. Ato shoqëni të cilat janë të lidhuna në mesin e tyre i prish, i përçon. Po ashtu e prish edhe fen e njeriu. Bëhet sebeb edhe me u denu në varrës islame në hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe mos me hinë në xhenetin e Allah subhanahu wa taala. Dhe po ashtu prish dynjan edhe fen, i prish të dyja së bashku. Ibn al-Jauzi, Allahu e mëshiroj, thot: "An-namimatu tufsidu ad-dina wa ad-dunya." Mbartja e fjalëve prish, thot, fen edhe dynjan e njeriu. Të dyja, jo vetëm një, por se të dyja. Wa tughayyiru al-qulub, edhe i ndrën zemrat. Prej në dashni i kalon në urrejtje. Wa tuwallidu al-baghdha, edhe nxit urrejtjen në zemra. Wa safki ad-dima, edhe po ashtu çan deri në derdhin e gjaknave, wa shattat, edhe po ashtu në përçarjen pra në mesin e njerëzve. Por se si çdo smundje, ajo ka ilaçin e saj. Me të thënë që është një smundje e rëndë, si për individin edhe për shoqëri, por se ka ilaç. Prej ilaçeve dhe mënyrave se si kurohet kjo smundje, e para që personi që mbart fjalë me kuptu edhe me kanë koshient se sa rrezikshme është kjo vepër, edhe sa gjuna të rëndë është duke marrë mbi shpinën e tij. E dyta është me erujt gjuhën edhe mos me njek të metat e të tjerëve. Me e pas parasysh ky person që kjo vepër bëhet shkak që mos me hinë në xhenet. Me rrit imanin e tij ky person, me u marrë me çaj bën dobi në fenë dhe dynjan e tij, me rrit imanin me vepra të mira, me mush kohën e tij, me bindjen e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu nëse vjen një person me të i quajë fjalë, mos me nia të përkundrazi, me ndaluat edhe me i përkujtu Allahun azza wa jall. Edukata e mirë islame po ashtu bëhet shkak që me u shëru kjo smundje. Po ashtu thame edhe me shfrytzu kohën për mirë qoftë për anën e dunjas apo të fesë. Me u kënaqë me atë që Allahu subhanahu wa taala nuk ka dhënë ne. Me keni kënaqur, sepse për shkaqeve të mbartjes së fjalëve është zilia. Kur e shef një të mirë të tjetri, nuk e dën atë mirën që ka tjetri. Edhe çfarë bëhet? Bëhet shkak që me të çu fjalë. Muslimani në momentin që është i kënaqur me çka Allahu, fillon edhe qetësohet edhe largohet prej kësaj smundje.
Po ashtu muslimani duhet me kanë kushtim që ai I cili siç ka ardhur në hadithin e Profetit sallallahu alaihi wasallam, ai I cili ndjek pason gjërmon të meta të muslimanit, Allahu azza wa jall ka me I gjurmu të metat e tij dhe ka me I nxjerrë në pah edhe nëse është në shtëpinë e tij. Me kontrollu mllëfin edhe zemrimin e vetë muslimanit. Edhe nëse ka një gjuhë për njënin që ka fol për të jo mirë, nuk I të çon të fjalët e dikush tjetër, kurse iman për veten. Po ashtu mediton në mënyrën se si të parët tonë të mirë, se si I kanë trajtuar këto probleme. Kur ka ardhur dikush edhe ka fol, siç thamë përpara, siç I ka thënë, ai tha, a mos nuk ka gjetë shejtani një postier tjetër përveç teje? Thanë, këto janë mënyra ku na marrim shembull se si me I trajtu këto persona të cilët të I çojnë mbartin fjalë. Po ashtu duhet me pas parasysh muslimani që ai person për ku I merr edhe I të I çon fjalët, këta persona kanë me kanë armiqtë e tuaj në ditën e gjykimit. Armiqtë e tuaj të cilët kanë marrë prej veprave tuaja të mira, edhe nëse s'kemë pas vepra të mira, kanë me dhënë veprat e tyre të këqija. Po ashtu muslimani prej mënyrave të ilaçit është edhe me bojkotu, mu largu, mas me laj me atë personin I cili mbart edhe të I çon fjalë. Është thonë përpara dikur, ai I cili të I çon fjalë është mes dy pozitave, edhe të dyja këto pozita janë të këqija. Thot, imma an yakuna sadaqa faqad khana al-aman. Në rastin e parë mund të ketë tregu të vërtetën, edhe në këtë rast e ka trautuar amanetin e tij. Wa imma an yakuna qad kadhab fa khalafa al-muru'a. Ose ka gënjur korrekt, edhe në këtë rast e ka njollos prestigjin e tij. Po ashtu kanë thënë që as-sidqu yuzayyinu kull ahadin illa as-su'a. Ajo e vërteta, sinqeriteti e zbukuron çdo kat, përveç atij që mbart edhe të I çon fjalë. Sa më shumë me keni sinqert ai I cili të I çon fjalë, aq më gjunah ka, edhe aq më I ulet është si person. Po ashtu është thënë që ka thënë El Hasan ka thënë men nama laka nama aleka, I cili flet edhe mbart fjalë prej të dikush tjetër tek ti, ai ka me mbart fjalë prej të tij te dikush tjetër, prandaj ky person nuk merret për bazë fjala e tij edhe nuk I besohet. Edhe po ashtu ka thënë Yahya ibn Abi Kathir, yufsidu an-namamu fi sa'a ma la yufsidu as-sahiru fi shahr. Ai cili mbart fjalë të I çon fjalë prish më tepër se sa prish magjistari për një muaj. Kjo sepse shariati ka leju që me gënjim, me rajt për me bashku në mesin e dy personave. Ndërkohë që e ka ndalu sinqeritetin, pra në këtë rast është mbartja e fjalëve, kur ka prishje në mesin e zemrave të muslimanëve. Në përfundim, muslimani duhet me urujt që mos me kenë postier I shejtan, në mënyrë që mos me nxit urrëtitje në mesin e muslimanëve, në mënyrë që mos me e zemëru Allahun azza wa jall e si pasojë nuk hinë në xhenetin e tij. Po ashtu muslimani duhet të pas parasysh që nuk duhet më bësh shkak që me nda mes dy vetave dhe nuk duhet me ndaj zjarrin e urrëtitjes në mesin e tyre. Po ashtu nuk duhet me kanë viktimë e mbartjes së fjalës. E nëse dikush vjen atë flet nuk duhet me besu, përse duhet me përgënjeshtru. Sepse kjo smundje nuk ka lënë bashkim vetëm se e ka përçate, nuk ka lënë lidhje vetëm se e ka prish atë, çdo lloj çmire e ka ndezate, edhe çdo lloj armiqësie e ka rinovu atë.